Fjalën time, një përshëndetje të veçantë për zotin Sali Berisha, mjekun e mirë njohur që edhe në këto ditë vështira të aksionit ton opozitar, gjeti kohën të na mbledh bashkë në zonjat që të kujdesemi për shëndetin ton, për familjen ton. Mirëmbrëma profesor dhe juroj gjithë mirat. Të nderuara zonja, guximtare edhe qendrestare. Unë jam Zheni Gjergji, njëra nga ju, që në këto kohë të vështira kemi vazhduar luftën bashk edhe në të mirë të shëndetit ton dhe të familjes dhe të fëmijëve tanë. Unë do doja t'ju thoja që edhe pse po vim në fund të një muaji që konsiderohet si sensibilizues për kancerin e rigjirit, një sëmundje që ka shkaktuar shumë dhimbje, shumë drama tek gratë, nënat, vajzat kudo nëpër botë, tek ne këto drama janë akoma më të rënda. E them këtë, sepse kur dikush nga ne gjendet në ato momente të vështira, në ato sprovë të vështirë jete, secila, pavarësisht se ku jeton, pavarësisht statusit, pa çka se ku beson, demokrate apo socialiste, secila ka nevojë për mbështetje. Dhe instanca e parë që duhet të përgjigjet në një situatë të tillë, që ti të mos ndjehesh vetëm, në këtë luftë me kancerin e gjirit, do të duhet të ishte qeveria. Po, qeveria jonë fatkeqësisht nuk është. Ajo nuk ekziston kur ne, gratë, kur ti grua, ke nevojë. Ekziston të të nxi jetën, me fatura, me taksa, me shtrëngesa, me punët dhe shërbimet që nuk i bën ashtu siç duhet. Qeveria nuk është për ne. Mungon ditën që ti ke nevojë. Bëjnë vetëm propagandë edhe në këtë muaj roz të tetorit, ku gjithë bota ka në qëndër gruan dhe shëndetin e saj. Gratë në Shqipëri e përballojnë vetë këtë sfidë me kancerin e gjirit, me familjen e tyre, miq e të afërm. Falë Zotit, solidariteti mes shqiptarëve është ende shumë i fortë. Qeveria duhet të siguroj barnat që ato të mos mungojnë. Qeveria duhet të siguroj pajisjet që mungojnë për diagnostikim dhe trajtim, ose në rastin më të mirë t'i vendosi në punë ato kur ato ekzistojnë. Qeveria duhet të rris numrin e shtretërve që zonjat të mos sorollaten lart e poshtë për një shtrat, për një krevat, për një karrike. Qeveria duhet të siguroj një paketë mbështetëse për rikuperimin dhe ringritjen pas përballimit me këtë sëmundje. Por qeveria jon fatkeqësisht nuk është, nuk ekziston në ditën tonë më të vështirë. Ajo ekziston vetëm për oligarkët në shëndetësi që në këto 11 vite mbushën xhepat me para në kurrizë të shëndetit dhe jetës së gjithë shqiptarit. Si sot një vit më parë, unë dhe kolegët e mia deputete dhe në këtë rast gjej mundësinë të falenderoj zonjën Vëkshi, e cila na ka mbështetur vazhdimisht në këtë sfidë. Me qeverinë e korruptuar, kemi propozuar një amendament që të gratë që vuajnë nga kanceri i gjirit të kishin mundësi, të kishin falas një parruke dhe të kishin rekonstruksionin e gjirit falas. Kosova ka një vit që e jep të shërbim. Në Shqipëri, ende dhe sot, ky shërbim nuk jepet falas. Gratë që vuajnë nga kanceri i gjirit duhet të trokasin për ndihmë dhe të afërmin për të blerë një parruke sepse ajo kushton, apo për të marrë borxh, për të kruar, për të krijuar gjirin e saj që i mungon. Shuma në fakt për këtë amendament ishte e vogël, e papërfillshme përpara grykësisë së tyre me fondet në shëndetësi. Por më e vogël se shuma ishte ndjeshmëria e tyre, sidomos e deputeteve zonja të Partisë Socialiste. Ato as nuk e kanë idenë se çfarë do të thotë të përballosh një sfidë me kancerin e gjirit në Shqipëri. Se kanë idenë, janë kaq larg nesh, kaq larg jush, jetojnë në luks dhe privilegje, janë te ngopur me pushtet se kanë humbur sensin e realitetit. Dhe për këtë nuk duhen falur më. Duhen ndëshkuar me votën tonë, me votën e çdo gruaje që jeton dhe lufton për të rritur fëmijët e saj në vendin e saj në Shqipërinë tonë. Me votë duhen ndëshkuar të gjithata
që janë fajtorët kryesor të gjendjes skandaloze tek onkologjiku, që nga Edi Rama, Ilir Beqa, Ogerta Manarseliu, apo Albana Koçiu, të cilët nuk kanë reaguar në asnjë nga ato ditë për të përmirësuar gjendjen në onkologjik. Të nderuara zonja, kanceri prek 1 në 8, pra 1 nga ne, 1 në 8 nga ne do të ketë shansin të përballet me një sëmundje kaq të rëndë. 5500 gra aktualisht në Shqipëri janë duke u përballur me kancerin e gjirit, janë duke luftuar me këtë sëmundje, por fatkeqësisht ata ndjejnë vetëm mbështetjen e miqve, të familjes, por nuk ndjejnë dorën e shtetit në përballjen e kësaj sëmundje. Fatkeqësisht në 2023-in 204 gra e kanë humbur këtë luftë. Dhe unë sot, jo vetëm si kryetare e Komisionit të Shëndetësisë, por edhe si mjeke, por edhe si grua, edhe si nën, do të ftoja secilën nga jush që të marrim keshën ton, të marrim bijën ton, maman ton, motrën ton, miken ton më të ngushtë dhe ta dërgojmë për të bërë një mamografi, për të bërë një eko. Kanceri i gjirit ka filluar të prek moshat e hershme, ndaj ne kemi përgjegjësinë e madhe përpara vajzave tona. Unë kam një vajzë. Besoj se gjitha nga ju Albana ka dy vajza, të secila prej nesh duhet kujdeset për shëndetin e vajzës së saj, për veten tonë, për familjen tonë. Unë besoj se kështu bashkë, siç jemi krah njëra tjetrës, ashtu siç jemi duke përballuar situata shumë të vështira, do dim ta fitojmë dhe betejën me kancerin e gjirit. Ndaj ju bëj thirrje mes tyre emocioneve pafund me sot, që të mbështesim njëra tjetrën në këtë luftë, në këtë betejë, të gjitha bashkë. Ne kemi shansin që kemi njëra tjetrën, në fakt përfaqësojmë një parti që te çdo fasade, në çdo moment është kujdesur për shëndetin e gruas. Ju falenderoj për mbështetjen që keni dhënë Lidhjes Demokratike të Gruas dhe gjithë deputeteve zonja që janë në parlament, sepse me ju ne ndihemi më të forta përballë çdo sfide. Faleminderit. Ylvina Ndoi, mjeke, kolegja ime, unë ftoj sot për para jush për të mbajtur fjalën e saj. Faleminderit.